Përshëndetje, këtë janë përgjigjet e mia për aftëpartin e Luana Vjollës. Zeshkane. Mesatare. Tiket 2. Normal dhe seksi. Shme i bukëm gjezë. Një gotë se mirë. Një gotë seksi. Të përpudhesha. Duhet t'jesh shumë inteligjente. Shkatësirë. Tjetë me këtë karakter të shumë të fortë, cilësia tjetër tjetë... Qatë se mund anë? Cilësia tjetër tjetë më gupton në gocës juar, qatë temë. Me fationi. Këto ishin përgjigjet e mia për Luanën, kështu që ju përshëndes të gjithë dhe ju ftoj të ndiqni të gjithë te kanali në YouTube i Luana Vjollës.